Studiosi Bardhe Rugova në librin e ti Gjuha e Gazetarve, studion materialin kërëso shprejës të shkrimit të gazetaris, që është Gjuha jo vetëm, duke për shkeljet e ndryshme gjusore që bënë gjithandej, por përdorimin e saj si sistem. Gjuha e Gazetave në Kosovë është tema të cilën studiosi në Universitetin e Prishtinës. Bardhe Rugova e trajton në librin e ti me titullin Gjuha e Gazetave. Gjuha në mediat në përgjësi, si që konstaton edhe autorin nga studiuësit shikohet me në por ajo, po si pas tyre, konsiderohet se ka ndikim të malë të njerëzit, konsumuës të mjetëve të informimit. Duke shikuar gjuhën e medjeve në këtë kontekst, rëndësia trajtimit të saj është e pa dëshimt. Doktor Bardrugova, me përjashtim të autoreve të tjerë shqiptar, gjuhën e gazetave studion jo vetëm në nivel të drejtë shkrimit apo gabimeve gjuhësore në to, por në nivel të gjithë përfshires që është gjuha e tekstit. Duhet kujtuar se gjuhësia e tekstit është një degë gjuhësis që merët me tekstin si një sistem komunikimi me sënimin thëmelor që të shtrihet në zbulimin dhe përshkrimin e gramatikës së tekstit përfundon citatit. Studiosi Rugova mërë në shqyrtim gjuhën e gazetave të Kosovës duke u përcentruar në piesen informative të tyre. Aji duke bërë ndarje në gazetarisë Kosovare në gazetari totalitare dhe atë si që qua naj libertariane konstaton se gazetaria në Kosovë katra ditë të pakët dhe zhvillot në ndikimin e gazetarisë anglo-amerikane por dhe serbe. Dër përfundimet rëndësishëm të këti libri janë një. Në gazetat e Kosovës zbatohen rregullat e drejtimit të Shqipës, por ka edhe shkelje të normës. 2. Një numër gazete me një 30.000 fjalë janë vëreitur mesatarisht një 410 gabime. 3. Gabimet më të shpeshta janë gatrimi i mbiemrave me folje, përdorimi i mbiemrave në vend të gjinores, përdorimi i trajtave të shumësit me ë, trajtat e shkurtra të përemrit, mos përputhja e kohëve të foljes, mos përputhja e vetave, kalket e të tjerë. Si përfundim, libri Gjuha e Gazetave i Bardrugoves është një liber i rëndësishëm, jo vetëm për studiuosit e gjuhës së tekstit, por dhe një dorë atsak për gazetarët dhe ata që do të merren me gazetari.